Ministri i Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes ka marrë një iniciativë së fundmi për mbështetjen e bizneseve dhe kryesisht atyre startup, ndërkohë që është një derë hapur për sipërmarrjen për të adresuar shqetësimet e tyre dhe për të dhënë zgjidhje. Për të biseduar gjërësisht mbi problematika që ka sipërmarrja dhe mbi mbështetjen që jepet, kam kënaqësin të kem në intervistë zonjën Edona Bilali, ministër e Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes. Përshëndetje, kënaqësi. Përshëndetje, kënaqësi për mua. Do t'a nisë me risin më të fundit që është mbështetja për start-upet. Thirrja që ju keni hapur përfundon zyrtarisht paktën deri në 5 qershor. Si është situata deri më tani, si janë aplikimet, si kanë qënë aplikimet? Kjo është një iniciativë e cila po merret për herë të parë nga qeveria shqiptare dhe mendoj që ishte një hap i domosdoshëm, por edhe tejet ambicioz. Sepse fondi i vendosur në dispozicion nga qeveria është 10 milion euro për të disbursuar gjatë këtij mandati dhe është një bast i vendosur nga qeveria për me shpreh besimin që ne kemi të rinj të cilët janë inovator dhe që me zgjidhjet e tyre mund të sjellin, mund të krijojnë të ardhurat fillimisht për veten e vet, por edhe mund të hapin vende të reja pune dhe ta vendosin Shqipërinë edhe në hartën globale. Ka pasur fluks aplikimesh, si ka ecur deri tani procesi, duke qenë se në datë 5 qershor është njoftuar që do të mbyllet thirrja. Ne në fakt numri i fazat janë gjithë online. Pra në fazën e parë bëhet vetë deklarimi në Albania, pas 2 ditësh pajiset individi apo subjekti me pasaportën e startupit dhe deri në datën 5 ishte afati zyrtar për të bërë aplikimin në faqen e internetit Ministrisë së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes. Deri më tani, ne kemi kaluar numrin total prej 500 aplikimesh për të pajisur me pasaport startupesh, ndërkohë që ky fluks i lartë i aplikimeve edhe edhe të problematikave që ka pasur gjatë momentit aplikimet. Në fillim, për shembull, javën e parë, Albania ishte ngarkuar, nuk është bllokuar në asnjë moment, pra ne kemi marrë aplikime çdo ditë nga dita e parë deri në këtë moment që flasim, po për shkak të ngarkesës, veçanërisht në momentet e para, detyroheshin qytetarët apo bizneset që të aplikonin më shumë se sa një herë, sepse faqja nuk ishte e përgjegjshme. Megjithatë, kjo fazë tashmë është superuar, ka gabime edhe teknike nga ana e aplikimit, por duke qenë se është hera e parë, është krejtësisht e pritshme, pra edhe marzhi i gabime pavarësisht është relativisht i lartë. Në aplikime është e pritshme sepse është hera parë që ne po kemi një aplikim i cili bëhet 100% online pa kontakt fizik. Dhe sigurisht që digitalizimi vjen me anë veta tepër pozitive, siç është transparenca. Pra arsyeja që po bëhet online kryesore është transparenca, edhe për me dhënë garancinë dhe të rive, po edhe të gjithë shqiptarëve që në fund të ditës janë lekë të tyre sepse janë fonde publike. Që këto fonde do të shkojnë në destinacionin për të cilin qeveria ka premtuar, por edhe vetë aplikantëve që kjo është e ardhmja. Ndërkohë që edhe për shkak të fluksit dhe të problematikave dhe të gabimeve, morëm vendimin sot që të shtyjmë afatin e aplikimeve nga data 5 deri në datën 10. Pra, afati fillestar i përfundimit e aplikimit është data 5, ndërkohë që tani do ta shtyjmë deri në datën 10. Duke përfshirë datën 10 qershor, që do të jetë data finale. Arsyeja tjetër për cilën po e bëjmë shtyrën është sepse përveç pasaportës nevojiten edhe një sër dokumentash të tjerë, të cilët aty kanë qenë rregulluar që në ditën e parë, por duke qenë se duan një ose dy ditë kohë gjenerimi nga sistemi, siç është për shembull dëshmia e penalitetit, dhe morëm kërkesa nga individ, synimi këtu sigurisht është që ne të mbështesim të rinjt dhe idetë të tyre dhe vendosim që të merrim parasysh dhe kërkesën e tyre dhe ta shtyjmë thirrjen. A kanë qenë një det në proporcion me atë që ju keni synuar apo kërkuar, pra në cilat fusha le të themi janë përqendruar më së shumti idetë e reja startup? Ne fatmirësisht e kemi konsultuar edhe ligjin, edhe aktet në ligjor me gjithë ekosistemin. Pra ka qenë një rrugëtim i përbashkët, janë bërë më shumë se sa 20 takime. Dhe skemën e kemi dizenjuar bashkërisht, duke parë çfarë ishte bërë deri tani në tregun pra në ekosistemin e startupeve, kryesisht nga donatorët ndërkombëtar, sepse qeveria është hera e parë që po investohet në këtë target group. Vendosme që në momentin që pamë mundësinë e mbështetjes financiare, ne kemi vendosur disa fusha që janë prioritare, ama
Në thirrjen e parë, pra të paktën këtë vit, janë të lejuar të aplikojnë të gjithë startupet, pavarësisht fushës në të cilën operojnë. Ama këtu ka një specifik. Ne kemi që shofim që edhe ka problematika në, me përmbajtjen e aplikimeve. Në ligj, që është ligji për mbështetjen dhe zhvillimin e startupeve i marsit vitit 2022, i cili gjendet edhe në faqin e ministrisë, po këtë informacion shpjeguar gjendet edhe në rregullore që gjithashtu është publikuar në websajtin e ministrisë, ne shohim që ka problematika me të kuptuarit çfarë është startup. Dhe kjo rrjedh edhe nga një përdorim i gabuar i fjalës startup ndër vite, se s'ka qenë as ligji, pra edhe ne vetë kemi, pra aktorët e ekosistemit, e kemi përdorur gabimisht termin startup duke e barazuar me biznes të ri. Ama, jo çdo biznes i ri është startup, përkundrazi, masas 1% e bizneseve të cilat themelohen apo regjistrohen rishtazi, janë startupe. Çfarë i dallon startupet me bizneset e reja, janë dy elementë. E para është inovacioni, pra nëse dikush tjetër është gjatë duke e bërë këtë produkt apo këtë është duke ofruar këtë shërbim në treg, atëherë nuk është startup, është thjesht një biznes i ri. Ndërkohë që elementi i dytë është mundësia e lartë e përshkallëzimit. Pra, nëse dikush ka një prototip dhe nëse qeveria investon lek te ai prototipi dhe tek zhvillimi më tutje i tij, nga një njësi mund të kthehen në dhjetra, qindra, mijëra apo miliona njësi për të shitur në të gjithë botën, atëherë po, ky është elementi i dytë që dallon startupin nga një biznes tradicional. Sigurisht që startupet sot janë gjithat lidhura me teknologjinë, pra është vështirë që të gjesh një startup i cili në mos është teknologjik, të mos ketë një lidhje me teknologjinë, duke përfshirë edhe industri nga më tradicionale, siç është bujqësia. Pra kemi startupet në bujqësi, por ama duhet patjetër të cilin elementin e inovacionit në këtë industri. Kjo mendoj që në thirrjen e parë do të kemi edhe numër të lartë të individësh dhe aplikantësh të cilët nuk do të kualifikohen për të marrë në vlerësim nga komisioni, sepse nuk plotësojnë këto dy kritere. Pra, kemi shumë ide të cilat duhen mbështetur, pra si qeverisje thjesht nuk është kjo drejtarja. Për shembull, ne kemi marrë shumë aplikimin edhe në surprizën tonë që lidhen me agroturizmin dhe me bujtinat, që janë një industri në rritje me potencial shumë të madh në Shqipëri, sepse 100 fshatrat i parapriu këtij bumi. Numri, po të shohim edhe numrin e agroturizmeve të certifikuar. Ndër vite rritja është eksponenciale, po të shohim mjafton pra burimin zyrtar të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, ndërkohë që shohim elementin tjetër që është skema që i financojnë të pra. Ka mbështetje, po thjesht nuk është tek ne, është skema AZB-s, është i pardi. Ndërkohë që kemi edhe biznese tjera të vogla që aplikojnë, po ndërkohë synimi ishte që qeveria tashmë me këtë skem e plotëson puzzle-in. Pra qeveria mbështet të vetpunësuarit që nuk po futen dot në tregun e punës me grantin 500 lekë të reja që është përndarë nga me zyrave të punë. Po. E dytë, kolona e dytë është mbështetja që po jepet për startupet, dhe treta dhe që ka ekzistuar, po do vi e riformatuar pas 2 vitesh pushim, është ajo që është mbështetja financiare që është shpërndar historikisht nga Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve, AIDA, që do të vinë e riformatuar sepse kaloi ligji i ri dhe tashmë i ka hapur rrugën për të modernizuar dhe përshtatur me nevojat reale të bizneseve. Pra këtu do të mbështeten SME-t, bizneset mikro, të mesme, të vogla, ndërkohë që tek ne janë vetëm ato që kanë ato ide jashtë kornizave. Pra bizneset normale, le të themi, duhet të gjejnë hapësira të tjera dhe të mos mundohen kot të aplikojnë kur nuk përmbushen dy kriteret që ju sapo përmendët. Ndërkohë, cilat kategori mbështeten dhe sa është mbështetja për secilën kategori që jepni ju në këtë thirrje? Ne startupet i kemi ndarë në tre fasha. Edhe këtu gjej rastin që fashën e parë veçanërisht ta specifikojmë. Ne kemi quajtur fashë fillestare ato që tashmë kanë prototip, pra kush e ka kaluar fazën e idesë dhe ka filluar gjatë të investohet në platforma, por duke ka krijuar një prototip produkti në varësi të idesë që ka pasur, por që nuk ka mbetur në fazën e idesë dhe ka prototipin gati, po ende nuk ka dalë në treg, kjo fashë do të mbështetet me grant deri në 1.500.000 lekë të reja, ndërkohë që nëse është marrë hapi i daljes të treg, pra ka filluar shitja, rrjedhimisht është bërë edhe regjistrimi si subjekt në qendrën kombëtare të biznesit dhe biznesi operon brenda intervalit 0 deri në 1 vite, deri në 1 vit, atëherë mbështetja në formë granti do të jetë 3 milion lekë dhe nëse ka kaluar edhe 1 vitin, që është edhe prova
sprova e bizneseve edhe të reja, po edhe start-upeve, sepse start-upet 99% e tyre dështojnë, kjo është statistika globale. Ndërkohë që ne kemi vendosur fashën e tretë 1 deri në 5 vite, operim në qendrën kombëtare të biznesit, ku granti është edhe më i lartë, është 5 milion lek. Për këtë vit, sa është fondi total dhe sa ide mund të mbështeten në total, sa keni menduar dhe parashikuar jo? Fondi total është 300 milion lek të reja për këtë thirrje e dedikuar, ndërkohë që lidhur me numrin e ideve, ne kemi vendosur që të mos ta kufizojmë me numër idesh, as të bëjmë një ndarje midis sa përqind do të jenë startup dhe sa përqind do të jenë lehtësues startupesh, sepse lehtësuesit për shembull, që janë bashkitë, institucionet arsimore të mesme dhe shkollat e mesme profesionale apo inkubator, akselerator, kompani që bëjnë evente kryesisht teknologjike në këtë sektor me radhë, ato mbështetjen financiare kanë më të lartë, e kanë nis nga 10 milion lek deri në 20 milion lek, që është 20 milion lek e kanë vetëm bashkitë e vendit. Kemi vendosur të mos bëjmë një ndarje edhe sepse duke qenë hera e parë, duke mos pas një historik, ne duhet të shohim kush është trendi. Pra edhe në varësi të aplikimeve që do të marrin, do të vendoset kjo, pra do të shpatë gjithë lista dhe lista do të shkojë deri sa të zaurohen fondet. Kjo është pas përfundimit të thirrjes, sa kohë do të duhet për përzgjedhjen e ideve dhe më pas për disbursimin e fondeve? Ne kemi lënë një afat vlerësimi i cili është shumë ambicioz, 5 ditë nga mbyllja e thirrjes, ndërkohë që mendojmë që deri në lidhjen e kontratës do të duhen mesatarisht 3 javë. Pra, ambicia jonë është që brenda fillimit të korrikut ne të jemi me fituesit me kontratat lidhura, edhe sepse koha e implementimit të projekteve tyre është kufizuar në 5 muaj. Ndërkohë që disbursimi po si pas VKM-s është lënë mundësia që mund të jetë deri në 3 këste dhe do të jetë për institucionet publike është parapagim, sepse ato nuk i kishin parashikuar këto projekte në buxhetin që kanë krijuar në janar, ndërkohë që për startupet edhe për institucionet e tjera jo publike aplikante, ato kryen pjesë të shpenzimeve, i pag, pra marrin faturat, i likuidojnë dhe me setin minimal të dokumentave, vinë dhe kërkojnë disbursimin për pagesë pranë Ministrisë së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes. Si mendoni se do ndikojë në punësim apo vetë punësim kjo iniciativë? Do jetë të frytshme? Ne presim që kjo të ndezë një shkëndi në treg, sepse kemi pas disa raste të cilat janë larguar nga Shqipëria me startupet e tyre dhe janë mbështetur jo pak jashtë vendit. Kemi dy raste që i përmendni veçanërisht, që janë raste historitë të vërteta suksesi. I pari ka marrë 1 milion dollar financim, i dyti 22 milion dollar, sepse ka bërë një gjetje e cila transformon edhe, pra, vërtet ka marrë 22 milion dollar, po kurse miliona e miliona të tjerë me zgjidhjen që ka gjetur për një logistikë dhe transport. Ndërkohë që synimi është që ne fillimisht asetet që kemi në Shqipëri ti mbajmë në Shqipëri. E dyta, thirrja është e hapur edhe për diasporën, pra edhe çdo shqiptar që jeton jashtë, por që dëshiron që idenë e tij ta vazhdojë në Shqipëri apo në një formë ose një tjetër, pra jo domosdoshmërisht të kthehet 100% dhe të investohet këtu, por që një pjesë të operacioneve të zhvillojë në Shqipëri, edhe ato janë të përzgjedhshëm përfunde. Gjithashtu ne kemi futur në ligj edhe konceptin e nomadit digital. Sepse pavarësisht se nomadi digital nuk është i lidhur domosdoshmërisht me startupet, sepse mund të jenë dhe startupe, mund të jenë edhe individ që punojnë edhe në korporata, mund të jenë edhe freelance, njerëz që punojnë të pavarur në korporata që bëjnë pra më shumë punojnë për më shumë se një punëdhënës. Mendojmë që prapë shkëmbimi kulturor edhe të qenërit në këto hapësira të përbashkëta pune të cilat ne gjithashtu i mbështesim financiarisht. Dhe shkëmbimi midis shqiptarve apo të huajve që vinë nga industri apo nga shtetet ndryshme, mendojmë që prap mundet me nxit inovacionin. Po të shohim rastet për shembull të suksesshme të lulëzimit të startupeve siç është Silicon Valley dhe Izraeli që janë sot për sot dy shembuj edhe në literaturë për ekosistemin, shohim që fillimisht është kultivuar mjedisi. Dhe ne kemi inovacioni jon shkoj deri që
shkoj deri që ne përveç akademisë pra universiteteve ulëm edhe në gjimnaz, par ne kemi vendosur që shkollat e mesme dhe shkollat e mesme profesionale kush aplikon, t'i mbështesim me grant 10 milion lektoreja për të ndërtuar edhe ato brenda shkollave qendrat e tyre të inkubimit, që nëse ka të rinj të cilët kanë ide jashtë kornizave, të kenë ku t'i eksperimentojnë, sepse edhe nëse dështojnë, edhe nëse nuk del mbase, ndoshta nuk del asnjë gjimnazist që të krijojë një patent më njëherë, gjasat janë që ai formohet për të qenë i tillë. E shoqëruar kjo pastaj edhe me ambicien shumë të madhe të qeverisë dhe me lëvizjen e radhës që ne po bëjmë për të futur kodimin dhe anglishtën që në klasë të parë, në mënyrë të tillë që mos të mbasim edhe 20 vite të ardhshme për të pritur brezin e ri të inovacionit, po që të bëjmë ndërhyrje paralele. Ndërkohë, paralelisht, Qeveria Shqiptare ka marrë edhe iniciativën për praktikat kombëtare të punës që kanë në fokus të rinjtë dhe këtë herë ka përfshirë dhe bizneset. Si funksionon? Ne lançuam me Ministrin e Rinisë dhe Fëmijët para disa ditësh me gjitha shoqatat e biznesit. Programi praktikave të punës është një program me cilën tashmë të rinjtë janë të mësuar. Janë të mësuar sepse është një histori suksesi. Vetëm vitin e fundit nga 500 praktika, 196 në mos gaboj, janë punësuar në institucionet ku kanë bërë praktikat. Sigurisht është një format shumë transparent, pra vetë institucionet dhe kompanitë hedhin online pozicionet e tyre vakante, po nuk kanë asnjë detyrim për t'i mbajtur këto individ në punë ose jo. Pra ky është një shans që jepet punëmarrësit, pra të riut, për të krijuar një eksperiencë pune, fillimisht, pra në rastin edhe në qose nuk punësohet në atë institucion apo kompani, minimumi mërë 3 muaj praktik pune e cila njifet si vjetërsi pune, po kryesoria i jep ati mundësin për ta shpalos veten, edhe sigurisht që veçanërisht për tregun privat të rinë të cilët janë të shkath edhe shtojnë vlerë në kompanijë, nxjarrin edhe vlerën e pagës të vetë. Inovacioni këtë vit edhe në praktikat e punës është janë shtuar edhe OJF-t. Pra edhe vetë, edhe praktikat e punës mund të bëhen edhe në institucione si që janë organizatat jo fitimprurse. Ju jeni ministre e shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes. Sa e përfaqësuar ndjehet sipërmarrja nga kjo ministri në optikën tuaj? Pra, a vinë të adresojnë shqetësime dhe çfarë shqetësime është ka kryesisht aktualisht? Unë ndaj në dy shqetësime të cilat prekin një sektor, sepse vështirë janë rastet ose maksimumi 2-3 sektor në kohën e krizës, si që ishte për shembull kur ishte rasti i kur po diskutohej rritja e çmimit të energjisë, kjo prek disa sektor. Ama në raste tjera, kur flitet për ndryshime ligjore, apo kur flitet për problematika që lidhet me një institucion caktuar, kryesisht ka vetëm një sektor problematikën, por ne paralelisht ne kemi edhe rastet individuale. Në rastet individuale, pavarësisht se nuk i publikojmë, janë të shpeshta dhe lidhen me problematika nga më të ndryshmet. Jam shumë e kënaqshëm që situata, për shembull, që e them si histori suksesin me drejtërinë rajonale të tatimeve dhe doganave është përmirësuar te masët, duke parë edhe historikun, dhe lehtësia është fillimisht që ka dhënë digitalizimi, është një shpëtim dhe një lehtësim për frymën e biznesit që dënë me bë biznes, nuk dënë me humë ditë të tëra duke marrë me kontrole, me inspektor e me radhë. Nërkohë që shofim që tashmë sfidë ka krijuar edhe vendimi i fundit i qeverisë për të mbyllur gjitha sportelet. Kjo ishte edhe sfida edhe e qeverisë, po edhe e jona veçanërisht si ministër shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes, sepse është dera ku bizneset vinë më njëherë të ankohen. Ishte një gjë ama që ishte parashikuar, pra në qeveri kur është diskutuar dihej që kjo do të krijonte konfuzion për të dy palët. Pra do të krijonte konfuzion edhe për qytetarët dhe bizneset nga njëri krah, po edhe për institucionet vetë, sepse jo të gjitha institucionet fatkeqësisht kanë ecme të njëjtin ritëm. Pra ne kemi institucione të cilat ishin krejt të përshtatura dhe nuk ju bëri asnjë diferencë kalimi se gjapo i ofronin shërbimet online, qytetarët ishin mësuar me të marrërit shërbimit online e me rallë, dhe kemi institucione që i quaj institucione dinozaur, të cilët pavarësisht thirrjeve të her pas hersh me qeverisë, pavarësisht iniciativave që qeveria është duke marrë drejt kësaj rrugë që nuk ka këthim, prapse prap për arsye të ndryshme, në është edhe për pamundësi fizike,
apo logistike nuk kishin marrë hapat përpara. Ama në fund të ditës ai që penalizohet është qytetari apo biznesi. Ne me kategorinë e qytetarëve nuk merremi, ne mbulojmë vetëm problematikat e biznesit, të cilat veçanërisht javët e para të majit kanë qenë të shpeshta. Megjithatë, jam shumë e kënaqur që tash me kalimin e javëve vin duke u sheshuar. Ajo sigurisht ka një efekt fillimisht social. Sepse dikush që është mësuar me marr për vite e vite shërbimin në sportel e ka të vështirë të ndryshojë formën. Ama kryesorja është çdo qytetar dhe biznes duhet të mendojë pse po e bëjmë ne këtë, nuk po e bëjmë për të mirën e qeverisë, por po e bëjmë pikrisht për qytetarët dhe për bizneset, që ato t'i lehtësojmë nga barra e humjes të kohës apo e parave, sepse në fund të ditës çdo letër që shkon me marrën për institucione është kosto. Dhe në këtë formë arrim që me optimizua dhe proceset e tyne të brëndshme të biznesit. Janë zbutur këto problematika sa i përket mbylljes së sporteleve për biznesin, apo ende ka nevoj për kohë, apo ndoshta mund të ketë nevoj edhe për ndonjë asistencë, apo ndonjë sportel alternativ, le ta themi, për t'ju ardhur në ndihmë atyre që kanë problematikat shumëta në zgjidhjen e gjërave online? Është e prerë që nuk do të ketë sportele, pra opsioni i rihapjes apo të gjetjes mënyrave prapë me kontakt fizik është e prerë që nuk do të ndodhë, sepse ne tashmë kemi dy dritare të tjera. Fillimisht është bashkëqeverisja, që nuk është më një platformë për qytetarët e biznesit, por është ligj. Dhe aty hidhen gjitha ankesat që lidhen edhe me mos funksionimin e sistemit, por edhe tjetra është pastaj me vetë i Albanian, pra kontakti direkt me Albania apo me institucionin në cilin po ndodhë probleme dhe shifen ras pas rastit. Po të shofim trendin, pra nga 1 maji deri më sot, sigurisht që është shumë ullje rasti problematikave të ardhë nga të dy kategori dhe nga qytetarët dhe nga biznesi, por nuk ka shkuar akoma drejt zero, sepse është koha e ajustimit. Sepse dhe Albania në fakt ka pasur probleme her pas here që i ka penguar edhe bizneset, pra ne po flisja edhe për ndonjë sportel alternativ apo ndonjë zgjidhje në rastet kur nuk punon Albania, po me sa duket nuk ka kthim pas. Nuk do të ketë kthim rapa dhe jam e bindur që njëherë që situata të sheshohet, çdo qytetar do të jetë shumë i kënaqur që me gjithë respektin për ne si qeveri dhe administratë publike, po që nuk do të na shohin, po që do ta kenë mundësin për ta marrë shërbimin më njëherë online. Si ka përjetuar biznesi krizën, pra rritjen e çmimeve dhe të kostove në tërësi gjatë kësaj periudhe? Mundu me thanë që realisht po jetojmë në kohra të çuditshme, ku nuk do të kishte ekonomist që do kishte bërë këto lloj parashikimesh, ne shohim se si sa shpesh janë duke ndryshuar edhe parashikimet e vetë institucioneve kryesore, financiare, botërore për që lidhen me indikator të ekonomisë globale. Po si Shqipëri veçanërisht e them këtë, sepse kaluam 3 vite të një pasnjëshme të tmerrshme, pra kalon nga kriza në krizë. E la efektin e vetë sigurisht tërmeti, ne akoma po të shihni vendimet e qeverisë që kalojnë çdo javë. Sigurisht ne jemi akoma duke paguar dhe financiarisht, por edhe psikologjikisht ende pasojat e diçkaje që ka ndodhur para 3 vitesh, ndërkohë që sa po kaloi tërmeti vijuam te pandemia. Dhe tashi nga pandemia jemi në një krizë globale, e cila nisi me rritjen e çmimeve dhe po vijon veçanërisht në sektorin e energjetikës dhe të hidrokarburëve, por është të tre këto janë faktor të jashtëm, pra nuk ishte faktori njerëzor që na solli në këtë situatë. Ajo çfarë dallon një qeverisje të mirë nga një qeverisje të papërgjeshme në konceptin tim, është mënyra se si e menaxhon krizën. Dhe ne kemi vendosur deri tani që të jemi komplet në anën e qytetarëve. Këtu theksoj veçanërisht një masë që është krejtësisht shkon kundër, pra një ekspert ekonomie nuk do t'a rekomandonte, por shkon pro politikave sociale, që është rimbursimi i faturave të energjisë elektrike për qytetarët dhe për bizneset e vogla. Gati 70% sot e faturës energjisë elektrike të çdo shqiptari paguhet nga qeveria. Mirë, por çdo lek, si ekonomistët tash flas, çdo lek që hidhet në një burim në një vend i cili nuk ka kthim, është faktikisht duke lanë vendin në Shqipërinë vend numëro. Dhe më uroj që situata jashtë të përmirësohet sa më shpejt, që ne të vijojmë që buxhetin ta përdorim në shërbim të investimeve, sepse investimet janë ato që më vonë kthejnë paran edhe pasurojnë shtetin, se në fund të ditës jemi një shtet me resurse
të mëdha natyrore, po financiarisht jo i pasur. Edhe për ta mbyllur së fundmi në kështën e investimeve, është diskutuar, le të themi, për të reformatuar portalin e konsultimeve publike, ku bizneset duket që janë indiferente ndaj draftave. Teksa bizneset kërkojnë kaq shumë nga qeveria, dhe ndërkohë nga ana tjetër janë indiferente. Si do të ndikonte një reformatim i tillë për t'i bërë ato më shumë pjesë e konsultimit të draftit dhe të arritjes së një të mesme të artë për të dyja palët? A është një zhvillim pozitiv dhe a do të ndikonte mirë në klimën e bizneset? Edhe unë jam dakord që diçka duhet ndryshuar, sepse të, është një nga ato situata që të dy palët kanë të drejtë. Nga një ranë është qeveria e cila e bën, pra po ta shofësh gjithë procesin e kalimit të një ligjit, gjithë etapat kryhen, bëhet njoftimi, prezenca herë është e vogël, herë është e madhe, po nuk ka follow-up. Pra bëhen takime, ngrihen problematika, po problematikat në momentin që janë vetëm të thëna, por jo të dërguar në formë shkresore, jo të argumentuara, apo kur shoqatat flasin praktikisht me emra të përvetshëm për kompani, apo për 2-3 kompani, në kohë që ligjet nuk mund kurrësisht të përvetë nëse janë ligje për investimet strategjike që munden më pa për një ose 2-3 investitor. Në krah tjetër, edhe biznesi nuk e ka kohën për të ndjekur çdo ligj, sepse prekin shumë ligje, nuk e prek vetëm fisku, është një mori ligje që prek të impakton në të bërit biznes në Shqipëri. Këtu mendoj që roli i përfaqësuesve të biznesit duhet të jetë më konstruktiv. Pra duhet të vinë me propozime konkrete, ishte duhet të bëhet për çdo ligj apo akt në ligjor, por ama të argumentuar. Dhe jo një dy subjekte, po gjithë industrinë të cilën përfaqësojnë edhe duke llogarit impaktin ekonomik, sepse në fund të ditës edhe biznesi duhet me bë llogarinë që qeverisë dhe shtetit duhet t'i dalë llogaria. Sepse nëse shkojmë për shkakun kënë rastin e bizneseve të vogla, kemi akoma ndonjë kërkesë sporadike, jo racionale, për lehtësim, ndërkohë që s'kemi çfarë lehtësojmë më, pra është 100% qeveria sot biznesit vogël si merr asgjë. Biznesi i vogël paguan sigurimet që i ka për vete, paguan taksat lokale që ja paguan bashkisë. Në nivel qendror nuk paguan asgjë, dhe megjithatë edhe këtu ka kërkesa. Pra, duhet me kanë edhe çik racional në gjën, sepse në fund të ditës me buxhetin e shtetit, me këto taksa ne ecim përpara. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit.